familje tjera shqiptare, për shqiptarët në përgjithësi, por që si që tash më herët, është gjithmonë mirë ta kujtojmë edhe të mos e harrojmë gjithat përjetim që kemi pas gjatë periudhës luftës dhe jo vetëm. Po, kolege, unë kur ka fillu lufta, kam qenë dikon 23 vjeç, kam qenë student i fakultetit juridik, kam qenë Prishtinë, dhe veç e poshtë që ndodhi Prekazi, ndodhen në për masakrat në për fshatat e Drenicës, po ashtu filloi edhe një luftë, një sulm ndaj familjes Haradinaj në Glloxhan, filloi të del publikisht ushtria strehimtare e Kosovës, filloi të mobilizohen fshatarët, filluan thirrjet të bëhen që të bashkohen luftës për rezistencë, që dëgjonim në lajmet atko të TVSH-s, ishte një mundësi e mirë për të gjithë ata që dëshirojnë me dhoni kontribut, po të njëjtën kohë ishte edhe një rrezikshmëri e madhe për të gjithë ata të cilët nuk dëshirojnë, ose në fakt dëshirojnë të bashkojnë luftës, por kishin frikë dhe dinin që nuk ka as armë dhe as nuk ka me shku përpas të barikadosh në për fshatra të ndryshme të cilat veç kishin dalë në publik. Prandaj unë si student kam lënë fakultetin juridik, kam qenë edhe pjesë e afërt të lëvizjes studentore, së bashku me zotin Mavrej, Dogolli, Kurti, Lajqi, Luma, Havolli e të tjerë. Jam përshëndet me ta, dikun ka qenë fundi i muajit prill, jam nis këmbë nga Prishtina me 5 kolegë student, me Azman Mulën në fshatin tim dhe disa të tjerë. Kemi shkuar deri në Magure me një autobus lokal që ka qenë shumica banorëve serb që banonin në për ato fshatat rreth aeroportit. Aty kemi zbrit nga autobusi lokal që kemi hyp të OSBE-ja, ku është tash KQZ-ja, dhe nga Magurja deri në Glloxhan kemi shku këmbë. Ne 5 kolegë të bashkëshëm, kemi shku këmbë në Kleçk, pe Kleçke në Tërpez, në fshatin Tërpez të Malishevës në një shkollë kishin qenë UÇK duke ngrënë ushqim, edhe ne kemi ngrënë ushqim, nga aty në Malishevë, prej Malisheve një copë rrugë me kamionat që bartnin ushqime për zonën e Dugaxhinit. Kemi shku në një fshat Rasheq të Pejës, atë det, kur kemi shku ne policia serbe është rek nga stacioni policor në Kliqin, një stacion i cili ka qenë shumë famkeq dhe që nuk ke mujti me shku në Pejë, parone për dur tynë aty ku është vrau dhe Adrian Krasniqi, edhe nga fshati Rasheq kemi shku në Glloxhan, kemi ndajt pothuajse gjithë ditën atë det derisa është bërë organizimi për me kalu në fshatrat tona të Rekës së Keqe, sepse unë vi nga një fshat Stubull, i Rekës së Keqe, një fshat që është në pjesën e zonës kufitare me Shqipërinë, afër Tropojës, dhe nga aty jam bërë pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Si të pritën dhe si ishte atmosfera në atë kohë? Shiqa, atë në fshatin tonë, në faktin në Glloxhan, sepse aty e kam hek tutën. Në Glloxhan e kam hek tutën, sepse dojnë zemra dhe unë e kam pas frikë, kam qenë i ri. Është mëse normale. Me vllaun e kisha në fshat atje, i armatosur, por në Glloxhan kemi ndajt në një udhë të Islam Mustafës, e ka pas një shitore poshtë, në mes të fshatit, përballë ka qenë shtabi i UÇK-s, shtëpia e Nasim Haradinajt, aty ka qenë i vendosin ushtria, shtabi, kuzhina, ushqimet, ndërsa këtu ku ne kemi pas me shku mu paraqit të vllavi Ahmet i Muharrem Mahmutajt, një kolegu tim, Ahmet Mahmutaj e ka pas emrin, kemi pas me shku të shtëpi të Islam Mustafa, dhe ai na ka ndalë, unë e kam pas teshat zeza veshën, tha në qoftë se nuk jeni të gatshëm ju bashku ushtrisë, tash vinë do kamiona për me shku për Malishev dhe mund të ktheheni pas. Edhe na ka qitë ka një sak jupin atë kohë kanë qenë do pije, edhe kur e pak që ne ishin të vendosur që ne të shkojmë luftë dhe kemi orë në luftë, atë na ka marrë, na ka hypë në katën e dytë të shtëpisë së tij në një odë të madhe, aty kam takuar Temçekun, ish ministrin në qeveritë e Kosovës, edhe pas një kohë bashkë me disa të tjerë, pas një kohë ka ardhur dhe një ushtar, ose 2-3 ushtarë dhe kanë hyrë në odë. Të gjitha në quë kanë përshëndet, komandant, edhe na u qumë ko me përshëndetem,
një djalë me mosteqe, një ushtar i mirë, edhe e lutën me ardhën me ullë në boll të sobës, aty ku ishim edhe ne, unë jau kisha qut do gazeta Bota e Re, gazetat studentëve, edhe po i thamë në kush është kjo, se kam njoft, tha në Shkëllxhen Haradinaj. Edhe Shkëllxhen Haradinaj, dëshmori i Kumbit, heroi i Kumbit, djali më i mirë i Dugaxhinit, vllavi i Ramushit, i Dautit, i Loanit, është ullë në fundin e sobës, sepse nuk ullë në kryt se tha e me laq, i shorë nga një betej që i zhvillu, edhe ka pas një gjykësore në trup, kur nuk arra i pamjen e tine, edhe armen e ka vjerë në mure, edhe ullë bashkë me dy ushtarë tjerë, edhe fillej ke me e marë gjumi, se ishtë lodhë, po thuj se gjithë notën kishë najtë, edhe i beteja e ronë, edhe aty e kum pa për herë të para djalë, edhe kur se kam pa mu. Por për mu, lufta u konë, edhe fitoria jam më e madhe është që ajo. Më shumë jam gëzu që e kam pose. Kam ditën e që ajo është vrarë me pas, unë e kam qenë burg, por kur e më liru nga burgu, kam dëgju që është vrarë ai njeri, kam respekt më shumë të për atë njeri krejt Dugaxhen. Nga aty jemi dalë dikun ka 11 e natës, edhe ne kanë thonë edhe një 50 ushtar që kishin dëshirë ose ishin nisë për me shku për Shqipëri me marrë armë, me që unë edhe bashkëfshatari im, studenti juridikut edhe Azman Mula, e njeftim terenin, ne kanë thonë me veti që të dërgojmë deri në një fshat, Dobrosh, e me pas nga Dobrosh të nisën për Jonek. Aty të dërzojmë të disa njerëz përgjegjës. Edhe gjatë rrugës, e kemi kalu një fshat Baballaq, edhe Hereq, edhe kem kalu në fshatrat e Lugët e Qarragojës, me pas me kalu në Reken e Keqe, jemi taku në një grup ushtarësh, e që unë kam mendu që kemi rënë prit, sepse kishin qenë të uniformuar dhe në kanë dalë nga male, ne i kemi konë një 2 dhe 50 ushtarë tjerë, civil, që shkonin për me marrë arme, që dojnë ne mi dërzue në fshatin Dobrosh. Në kanë dalë ata dhe besojëm tutë shumë, se thash, për pas ne 2-ve, ne qitëm prit edhe 50 të tjerë, se ne e dinim atë teren, ata kishin qenë ushtarë të UÇK-s, kishë qenë komandant Sali Veseli me bashkëluftetar ti, dhe në kanë dalë, në kanë legjitimu, ka qenë natë, edhe ne i tregum kush jemi, ne ishim tafërt me fshatra, se ai është nga fshati i Smolicë, po ka qenë komandant i Junikut, i shtabit të Junikut, edhe i kemi tregu që i kemi marrë këta njerëz, kemi mi dërzu filan vend, i kemi numru, fatkeqësisht rrugës nuk ishte do një ushtar në ardhje, dhe në delëshin veç 29 ushtar, ama ne i kemi pas 50. Edhe ju thamë atyne të Rahovecit kanë qenë, a i nikon 50, po ku është ashtë edhe një, nëmroj, nuk e di ka në kamet, a është këthy, apo shka ka ndodhë me atë ushtar, edhe u këthy ne i kemi dërzu 49 vetë, ne kemi shku në fshatin tonë 3 natës, ju kemi bashkan gjitë ushtris, arme fshati unë ka pas, me pas jemi marrë me logjistik, kemi bë organizimin e bartin e ushtarëve të tjerë që dëshironin me shku në Shqipni, me që e njenim terenin, karrosa zogut, kemi shku, kemi bojt arme, po ka qenë një sfidë e jashtëzakonshme, ka qenë, shiqa une kur më kanë thonë policia, edhe kur mërshin pyetje, unë ju kom thonë atyne, jo nga gjegje që unë isha trem, por unë kam mendu që kur ka marrë armen, kur mos serbisht s'ka me folë. As kur serbisht s'ka me dëgju dikon të i folë, sepse kam pas besim në një automatik me 60 fishek. Kështu siguron kanë pas besim të gjithë ata që ju kanë bashku ushtrisë shqiptare të Kosovës. A në fakt 60 fishek kanë mujt me të argjit shpejt, dhe ti ke mujt armen veç mu rrej me arme me ushtar. Por ka pas vullnet, ka pas guxim të jashtëzakonshëm të atyne njerëzve që ju kanë bashku ushtrisë shqiptare të Kosovës, e që lëm ata që e kanë pasat mundësi, e që mirë ata që së dëshojnë. Mirë ata që së dëshojnë. Është mu gjithë ditën kritikam. Pesi ka marru lufta. E te sot, thuj çdo gjë që unë e kam bërë të keq, thuje pas porë më se. Këtë drejt. Por kur është në pyetje lufta, mos ma prek se është e shenjtë. Unë aq kam pas fuqi me kontribu. Po të paktën se kam pengu. Takati im ka qenë me u bashku ushtrisë. Takati im ka qenë
me shku në Shqipni, me marrë armë një herë, me marrë armë 2 herë. Dhe për fshatit tim, deri në Tropoj, nëse i bim rrugës Trop, Kamorina, për 2 orë e gjysmë 3 shkon këmbë. Për ne u dash me shku Kajoniko, e në rasën e Zogut, e me rrugës Padeshit, e në Papaj, e në Tropojt vjetër, që i karo kemi jetë 12 orë. Prandaj me 12 orë, e 2 pushë gra, e 50 kg municion, edhe ti sot me më thonë, kur kushat sini, kur gjos keni bo, ju një kriminella, nuk banë përsa është tepër, për besë. Unë e kam po një politikan duke qoj, Ramush Haradinin, kur thot qësh bre mu më thu, jeme Serbi. Unë ende e kam një plumë që e kam marrë në Dobrovë, e mboj plumin në barkë. Prandaj unë gjithçka mu i bëj gabime, po për besë nuk e tradhoj kumbin. Me vedije jo, ndoshta po vedije, gjithçka më të bon. Prandaj është mirë me i kursy njerëz që kanë hek luftë, që kanë kontribu, por edhe që kanë trauma, se ne traumatizum jemi komplet. Madje edhe ti si gjenerat e re, edhe vojzat e mia, se ne për çdo natë dëgjojmë rrëfime që se ama është mirë me dëgju sepse nuk duhet më harru. Po. Por s'duhet më përsërit. Edhe ne nuk kemi popull akmarrës. Unë sot me po serb, ty anë, për besë Zotit nuk e bëj kujkeq. Se s'më intereson, le të bëna jetën e vet. Nuk kemi ngarku mo. Unë e kam kry, ne kemi kry, ne sot jemi të lirë. Jo është liru Mitrovica, jo është liru Prizreni. është liru njëherë. Ne duhet tash me politikë të meqme, me vetdijet plot të institucioneve tona, të ndikujmë, të shtrim sovranitetin dhe të punojmë për të mirë, për të gjithë qytetarët. Kosova është të gjithëve. Ama ne jemi shliru. E përmende që nëse takon serb gjatë rrugës, nuk është se ju bën diçka, por gjithsesi a ka shansa të i kesh falur ndonjëherë për krimet që i kanë bë? Unë edhe më imi falë, por nuk më imi harru. Unë e popullin serbe fali. Popull është ai. Politikën serbe, uniformën serbe, kur nuk e fali. Ato e luftoj ton jetën. Edhe nuk kam mundësi, edhe s'kam kohë. Uniformën serbe e luftoj. Ato e urrej. Po jo popullin. Popull është ai, popull është ai. Popull është edhe në Gjermani. S'kan faj fëmijët, s'kan faj... S'kan faj ata. Uniforma dhe politika o konë shoveniste. Prandaj ato ne duhet me luftu, jo popullin. Po kur se luftën popullin serb? Ka serb që jetojnë në Kosovë. Shumë e vërtetë. Jetojnë të lirë. Ai ja flet serbisht, bile ne jemi shumë liberal. Unë e kam pos në burg. Se ndoshta po dal pe temën tim. Po megjithatë, unë e kam pos një burgosën të nacionalitetit serb në dhomë, në Pej, 3 muaj. Në fakt 6 muaj kam qenë me ta. Po herë na nrejshin, herë na bashkojshin. Dhe të tjerë sigurisht në dhomë. Edhe ai i burgosër serb ka qenë për vepër ordinere, me ka thonë mua, sa dek ti nash fol shqip, nash serbisht, unë shqipin e marrëvesh. Po une nuk flas shqip. Tha une e di shqipen, ti nash fol me mu shqip, nash serbisht. E une folqa dhe shqip edhe serbisht. A i vetëm serbisht folke. Ata në më të ngrakum se na. Ne edhe vujshim, po se me për të ngrakum. Ne e dojmë lirin shumë. Dhe a një që dojnë lirin e është i dhemshëm. A i se bon keq kur buj. Se me të ngrakum na. Shumë e vërtet. Unë i shoh disa veteran që në listat veteranve edhe i binë në për Serbi e shkojnë në për Gjermani. Më dhejmë në familjarët e tyne, jo ata. Je veteran, po. E ke luftu Serbin, po ku po do me shku për Serbi? Po kthev shko vuj për Malzi, edhe 3 saat më shumë kërgjës bëhet. Disa pritojnë, hajtë se se din ata. A në fakt rogën e marin këto. Shumë e vërtet. Ke përjetuar luftën në format më të vrashta, më të rënda të mundshme. Ke parë me sy masakrën e përmende plumbin që sot asaj dite e mban ende në trup. Si ke arrit që të ndërtosh, po themi, një jetë sa do pak normale dhe sa do që s'harrohen ato pamje, ato momente, jeta vazhdan? Që une i kam mojtë mbi 2 vjetë e gjysë burg. Kam qenë i ri, gjenerat e të reja së të smundën me përbalu, atë burg, atë kohë atë burg të asoj kohë. Me gjitha to ne kemi qenë një grupi madhe njerëzve që jemi arrestu, jo për njëherë, po dikush më joj, dikush më vonë, dhe fillonim, besonim në atat vjetit që ishin më herët në burg. Por me që ishim të gjithë në burg dhe e dinim që me që ishnis lufta dhe lufta do të përfundoj, edhe ne do të akryjmë atë burg.
Por masakra Dubrovës ka qenë ajo që ka ndryshu jetën e ne të gjithëve. Sepse për 4 ditë me radhë, nga data 19 dhe me data 24 maj, ka qenë të merrit që në Kosovë ka ndodhur masakra shumë, ka të vronë shumë. Mirë po ka ndodhur masakrat në qytete, në fshotra, në mole, kur njerëzit kanë tentu me u largu nga i vend me dalë në Shqipni, ose mu strehu në për fshotra dhe i kanë thonë i kanë vra. Ndërsa ne s'kemi pas ka me shku. Ne kemi qenë të rrethuar në disa hektar vend që është burgi Dubrovës dhe s'kemi pas mundësi në qoftë se ata nuk na bin buk, ne me dek edhe me buk. Po na vra kërkush. Për pos ujtë që ka pas mjaftueshëm, por edhe goditjet, bombardimet që kanë ndodhur, edhe ujësillësin mbrenda burgut e kanë prish. Prandaj ne kemi flajt 4 ditë e 4 net jashtë në bord burgut, kemi pi ujë, ashtu që kanë qenë të kopo ato cevat e ujtë, edhe kemi hongër qep që kanë mjellë të burgoset mbrenda burgut. Shka ishim i nxershëm, që ishin rrit pak, a ishim bisht aty në 4 ditë. Ne s'kemi hongër buk, në fakt 3 ditë se një ditë na kanë pru bukën, mbrenda dhe kanë dalë jashtë, mos na ka pru kërkush buk. Dhe vrasjet, dhe rrojet, dhe dhunimet që ne kanë bo psiqike, po thëmë, kanë qenë të mërshme për neve 950 të burgosur. Ne, një pjesë rreth 120 vetë, 118 janë vra në mrena hapësira të burgut të Dubrovës nga policia, ushtria dhe gardianët dhe të burgosit serb që kanë qenë aty, e që ju kanë bashku ushtrisë dhe policisë dhe gardianëve, sepse aty kanë hi komsori, kanë mytë në për puseta që më hi të burgosit më mshef, i kanë vra, neve ku na kanë gjetë, na kanë rreshtu, ka qenë një rresht dikon prej 5 rreshtave që kemi qenë rreth 950 të burgosit, dhe kanë hypë nga mure, mbi neve që është dikon 15-20 metra largësia, dhe kanë gjytë drejt neve, 80 vetë janë vrarë vetëm që aty, me do të 22 maj, në rreshtin e parë, në rreshtin e dytë kush ka qenë. Me një plumb ka 2 njerëz janë vrarë. Për shembull unë dhe shumë të tjerë që dëshirojnë me jetu dhe dëshirojnë me jetu dhe u mundojnë me gjallë, i mi fsheh edhe pas njerëz të vdekur. Ka pas njerëz që ka qenë i dekun, i vram, edhe ne mi fsheh pas tine mos me na vrarë me snajperka, se gjyshin pe pikave vrejtuese, pe karakollave, çdo kund ku sheshin njerëz. E ne ishim shumë dhe s'kishim ku mu strehu. Objektet kanë qenë të gjitha të bombarduara, prandaj detyroheshim të fsheheshim pas njerëzve dekun e tjerë e tjerë. Unë për veti e di një rast, jam fsheh pas një njerit, fatkeqësisht në vjen gjëna, ka qenë shumë i frynë, se 3-4 ditë i vramë dhe i metën jashtë, edhe jam fsheh pas tine, dhe ata me snajper ke vronin, njerin e vramë, njerin e dekun, gjunën ta, edhe unë ikit e po pshu, plumin drejt e njerin e dekun. Kura e fsheshim që iku, atër e ikshim edhe na. Po për me pështujim fsheh pas deknit. Kështu që ka qenë vështirë, ka qenë situatë e jashtëzakonshme, shishim njerëz që ishin plagosur ronë, edhe s'kishim mundësi me ndihmu, e shishim të dek, s'kishim çka me bo. Jepshim veç ujë. Ka pasu konë një objekt i ambulancë, i spitalit mrenda burgut, kemi marrë fasha, kemi marrë çka kanë gjetë. Ata që merrnin vesh fushën e mjekësisë dhe ju kanë ndihmu njerëzve të jo lidh vartë. Por ka njeri që ne kemi lënë për dekun aty dhe kemi ka orri gjallë në burgun e Nishit ose të Sremit pas një kohë, sepse atëri kanë mbledh, kur na kanë marrë neve me na qunë në Lipjan me datën 24 maj, i kanë mbledhë të plagosurit, i kanë qunë për spitale, në për burgjën Beograd andaj, dhe kemi po njerin. Të gjithë kemi ditë që ai ka vdek, e kemi po gjallë. Ka qenë situatë e rëndë, edhe për këtë veç për Dubrovë, këtë për i lojmë masakrat që ka bo, po që ka bo në Dubrovë, Serbia o doshtë si shtetë, mu denu për gjenocid. Jo individet, sa të jasë individet nuk e denu, po si shtetë o doshtë Serbia mu denu, si shtetë për një 50 vjetë, mi u muhu e drejta me marë pjesë, me marë dhe funit bërësisë ndërkombëtare, edhe mu antarësu në bërësinë evropiane, sepse ka bo krem e institucional, në qoftë se në për fshatra, në për luft, ku të takuën ushtori me ushtori le të vritin, se uniforma është për që ata,
ky e mbron vendin e vet, ajo sulmon dikon, ose që shkon ajo punë. Por ne kemi qenë një farforme të mbrojtje institucionalisht. Ne kemi qenë duke u gjyku. Ne kemi qenë në duart të drejtësisë. Dhe spitali, burgu, këto institucionet që duhet të mbrohen nga ai shtet që i ka kriju, sepse në spital shkon njeri smut që ka nevojë mu shëru, ndërsa në burg shkon njeri o mu rehabilitu, o mu ndëshku. E ne kemi qenë të ndëshkuar, prandaj ne o dash të dënohemi, të funksionoj sistemi gjyqësor, sistemi i Ministrisë Punëve të Brendshme, dhe ne të kryjmë dënimin, sepse ne kemi qenë të dorëzuar. Çka do më na bëjë më shumë? Veç me na shtin burg. Ku të shtin burg, edhe dënon 20 vjet. Pse me të vra ty të ka vra Zoti, 20 vjet. Kështu që Serbia këto ka bëu me qëllim, sepse ne kur na kanë fal, po them na kanë fal, na kanë futur në një sallë sportit, kur kemi qenë të gjithë ata dhe kanë thonë të gjithë mbledhuni në sallë sportit, edhe kemi po rrethit sallës sportit do burë, a kanë qenë me ujë, a kanë qenë me benzin, apo me shka kanë qenë nuk e dim, po plot ka pos, shumë ka pos, dhe s'ka pos nevoj me pruj. Neve me na pruj ata. Po ne kemi mendu që si të na fusin në sallë, kanë mi djegë që ato varbure, edhe ne kemi më djegë atë. Dhe halo, befasona, si s'na kanë djegë, edhe si s'na kanë vrarë krejtve. Ironia në gjithë këtë mes është që krerët e luftës tashmë po gjykohen në Hagë. E po, që ata njerëz që sot dëgjova që njëri prej të akuzuarve të dytë për ndikim në dëshmitar, Isnik Ila është liru me kusht, e shqyqër që ka orë të familja vetë, për këtë fund vetë, por gjykata e Hagës të gjithë thonë është keq që kanë votu deputetët e Kosovës. E unë mendoj me që është nisë dhe u që ka është akuzu për shtëpinë e verdhë. Një akuzë që nuk ka pas mundësia dhe mu bo edhe me dosht, se ne s'kemi pas buk me hongër, e lemo mu marë me orgone, me shqitja ato, me që është nisë për shtëpinë e verdhë, është dosht të votohet nga të gjithë deputetet dhe të kryot e gjykot edhe të zbordhet lufta e postër UÇK-s. Une nuk tham që ka o shku këtë prefekt se ka gabime. Me që ka 3 unë 23-4 vjeç, ku mujtë me bo gabime të po menduara. Me gjithë ato, akuza që ka qenë për krime lufte, akuza që ka qenë për shtëpinë e verdhë, le të zbordhet, le të kryot gjykata, le të vazhdojt, le të kryot, por me krimin e saj ka deviju. Dhe tani mohen Hashim Thoqi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi dhe të tjerë, Coli, Shola e të tjerë, të cilët akuzohen për diçka që s'e kanë bon. Unë Hashim Thoqin fare nuk e kom gjithë ku më shku në luft. Pre ashtu Ramush Haradinajn, që është i kroj zonës tonë. Dhe Hashim Thoqi s'ka pas pik ndikimi në veprimet tona që i kemi bon. Dhe unë kam mujtë me vrak këndo në fshat ose në fshatra tjera. E kam bo vetë, s'kam pas urdhër. Hashim Thoqi s'ka mujtë me ndalë një krem që ka mujtë me ndodhë dikon. Hashim Thoqi s'ka mujtë me ndalë dikon, se edhe qitras për të regoj. Ne s'kemi pas ushqem, s'kemi pas kush më na bo buk, dhe ne veç një punë kemi ditë. Me e prej një lup, edhe me hungër që ta mish më ushqy, se ne mi kon 3-40 ushtarë në fshat, në pikën tonë, dhe ne u dosh me hungër diçka. Edhe tash qohet ai zotnia në Hagë, një dëshmitar, edhe thët, mu ma kanë vjedh lupën u që keja, ma kanë marrë dhe kanë hungër ushqem. Që ku kemi dalë, që e gjykot me shkau kamerët. Por unë besaj që dëshmitarët që ishin të fundit, dëshmitarët e mbrojtjes, Christopher Hill, James Rubin, Wesley Clark, e tjerë, i kanë tregu botës, edhe gjykotës, edhe më shumë se gjykotës, se u që keja s'ka pas hierarki, o ko një organizim popullor, studentonë, fshatoraj, ekonomistaj, mësusaj, kush ka mujt? Ju ka bashku, dikush ka qu cigare me pi, dikush ju ka dhonë buk, nona jame, nona jote, ton kanë kontribu. Prandaj s'ka pas hierarki, se ne s'kemi konë, unë s'kam qenë ushtar i Jugoslavis, unë s'kam dit as armën me përdor, unë jam mësuar 14 muaj me përdor armën. Prandaj këto e kanë huqa e gjykot, edhe unë këto shumë besoj që verdikti final do të jetë në favorin e Hashim Thoqit me shokët vet, dhe ata do të kthehen në Kosovë.
dhe lutem që vitin e ri ta presin këto të lirohen deri në shpalljen e aktgjykimit të gjykatës. Prandaj unë besoj që drejtësia do të triumfoj dhe besoj shumë, ashtu që ka ndodhur me zotin Haradinaj, me Fatmir Limajn, do ndodhet me këta, dhe një herë për gjithmonë të heket ajo kupoll që e mon mi kokë ushtria shqiptare e Kosovës. Le të dinë sepse NATO ju ndihmon shteteve që bojnë luftë shërimtare. NATO kriminalë nuk ju ndihmon. Aja na ka ndihmuar neve. Na ka sqaruar Amerika bashkë me këta. Prandaj nëse gjykata shëmtase, do të mu dënua edhe Amerika. Në vërtet. Shumë kënaqësi që ju pata në studio zoti Sadek. Fatkeqësisht e kemi të kaluar minutazhin se me kënaqësinë më të madhe do ta vazhdoja ende këtë bisedë. Falenderoj për gjitha ato që ndajte me ne, edhe të falenderoj që po e mban gjallë kujtimin për luftën tonë që falë saj edhe e gëzojmë sot lirin ku jemi. Faleminderit për mundësinë. Inshallah kam dhënë kontributin tim, po lutem që të hekat tona mos t'i harrojmë. Lutem mos më përsërit kur në Kosovë. Shumë e vërtet. Kënaqësi edhe një herë. Faleminderit.